Ju e dini që nëndori për ne shqiptarët është muaj i pavarësis, i qlirimit edhe i liris. Dhe ju e dini që dhjetori po kështu për të gjithë shqiptarët e ndeshëm, patriot edhe liridashus është muaj i demokracisë, është edhe muaj i Europës. Kështu që pasi diskutim që në 6 dhjetor ne do të jemi të gjithë për bëroritur dhe herë tjetër se do ta bëjmë Shqipërinë si e gjithë Evropa, një vend të lirë, një vend ku të jepet fund një herë për gjithmonë kapjes së shtetit dhe njëkohësisht instalimit të mafjes në pushtet, një vend ku askush të mos e frenoj më aspiratën për të antarësuar bashkimin Europian, si që ka ndodhur në vitet e fundit. Ne jemi shumë i njohës bashkimit Europian, që pavarësisht nga mungesa e plotë e vullnetit politik të qeverisë aktuale në vitet e fundit, që ka bërë çdo gjë për të minuar çeljen e negociatave, mori i vendim për shkak të edhe zhvillimeve më të fundit në kontinent, duke vendosur në plan par rëndësinë geopolitike të përshpejtimit të integrimit evropian të Ballkanit Perëndimor. Edhe pasi diskutim që ne jemi të bindur që kjo kërkon një angazhim të gjithë forcave të brendshme për të përshpejtuar reformat të cilat e bëjnë në Shqipërinë që të ecë me merit edhe të jetë një shembull në rajon për demokracinë, për shtetin ligjor, për të drejtat e qytetarëve të saj. Edhe besoj se ky është edhe thelbi i këtij manifestimi. Ku do ta bëni protestën?